Askush nuk ja di. Unë jam dëshmitar i protestave të 90-s. Shkum 91-shin doli paradoksi, fitoi Partia e Punës madje, nga 250 deputet që kishte fitoi gati 180 deputet. Domethënë Partia e Punës, edhe pse u bë protesta. Në 97-ën, edhe pse PS ishte në fundin e vet, domethënë në marrëdhënie me publikun, fitoi zgjedhjet pas protestave. Pra, kur shkon protest, pavarësisht se qytetarët ngrihen, ajo që është në fund fare është institucion, do institucionalizosh votën. Ja, do ta prekim këtë pjesë në pjesën tjetër të bisedës, por edhe pakte deklaratat e Ramës tek dita e sotme, ku ti ma përmend sulmoi edhe Dritan Goxha, i nxori një dokument që nuk ka qenë pjesë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës në vitin 98-99. Në fakt, sulmi u bë kur Dritan Goxha një ditë përpara doli në emër të organizatorëve të protestës dhe paraqiti, le themi, të ripunuara dhe të shtuara kërkesat në emër të atyre njerëzve që janë në shesh. E shkoj përshtat, domethënë me idenë, sepse ka pasur shumë ideja që ka nga vetëvendosja, ka nga Kosova, ka nga Shqipëria Maqedonisë, por mua kushdo që ka pasaportën shqiptare dhe i ke dhënë qytetarinë shqiptare, domethënë ka po aq drejt të ngresë zërin, të jetë në shesh, të jetë flas, të kërkoj llogarit, kërkoj të zgjidhet dhe të zgjedh. Pra, ka pasaportën shqiptare. Siç e kërkojmë ne, siç kanë drejtat shqiptarët në Itali, në Greqi, në Francë. Po ndoshta Rama e ka për qytetarët e Kosovës dhe Maqedonisë të Veriut që nuk janë qytetarë me pasaportë shqiptare. Shumica atyre që janë me pasaportë shqiptare, si mund të kenë edhe dy pasaporta. Ka edhe këtu për shembull që Krishtik Çollaku ka pasaportë shqiptare. Pandeli Majko ka edhe të Shqipërisë dhe të Kosovës. I bie që të kërkoj të flas dhe atje, pra domethënë në këtë pikë, siç ka një grup shqiptarë që punojnë për qeverinë e Kosovës atje, pra. Po janë kanë dhe pasaportën shqiptare dhe pasaportën e Kosovës. Unë mendoj që ky është domethënë që nuk e ndihmon as Ramën, po nuk e zvoglon as protestën. Në këtë pikë. Por këtu jemi ke betejë e komunikimit, kush do fitoj, kush do e më vëshësi tjetrin, kush do e intimidoj, domethënë në këtë pikë, kështu që është e pritshme. Në moment që ti akuzon kryeministin dhe nuk ka nevojë me dhënë fakte, domethënë do jesh përballë edhe akuzave të tilla. Por mendoj që kur humb betejën në opinionin publik, është e vështirë pastaj të ngjistin argumentet e tua. E ke parë një strategji ndryshe të Ramës, Partisë Socialiste, të qeverisë në këto ditë të fundit, jo vetëm që shpërndajnë postimet e Ramës të gjithë, si në rastin e Goxhait, por edhe kanë shenjëstruar ata që kanë folur në protest, ku i kanë gërmuar në të kaluarën e tyre për të treguar se ja kush po flet dhe kush e drejton atë protest. Shiko, pse domethënë do të kishte me këtë lloj grupi parlamentar që ka ose me gjithë këto vite, do të kishte njerëz që të kishin një lloj individualiteti krejt tjetër dhe mos prisnin vetëm postimet që ka Rama. Pra tregon një lloj dobësie, domethënë një lloj stepje, një lloj mangësie strategjie, komunikimi në grupin tjetër, një lloj mungese individualitetit të deputetët që janë aty, domethënë për të bërë ata qëndrimet e veta. Janë shumë pak për të domethënë, pra do të thotë që ata presin vetëm nga Rama, prandaj bën ripostimet e Ramës. Kjo e vën vështirësi sepse kryeministri do thuash ti që është përgjegjësia e tij për ekipin që ka zgjedhur. Okej, po. Por mendoj që do të kishte më shumë njerëz që dinin flisin nga mazhoranca, për situatën që kanë. Në këtë pikë unë mendoj që do kemi një lloj lufte, sepse siç tenton Partia Demokratike me rrëmby fronin e protestës. Kemi nga qeveria që do gjej përballë, herë do ta ftoj për diskutime. Për shembull, siç ftoi sot Rama qytetarën që ta hajde debatojmë, domethënë, siç i ka ftuar në fillim gjeni grupin që të vit debatoj. Pra do ta bëj gjithmonë këtë raport me disë joshjes dhe presionit, sepse jemi në komunikim. Protestat do ta shikojmë suksesin nëse për mua thash ka arrit një sukses, do të thotë që Partia Demokratike dhe Partia Socialiste pasaj proteste nuk mund të flenë kaq qetë sa të shplinin para protestës. E vërtet, rime dhe pak tek Rama dhe qeveria, pas mbledhjes grupi parlamentar të shtunën, do të ketë edhe nga një zëvendës ministër në çdo dikaster që do të merret me hallet e qytetarëve, do të jetë për çështjen e komunikimit me publikun, pra nuk është se është i qetë Rama do të thotë që protesta me kërkesat e veta ka shkuar në një pikë sa ai kërkon një verifikim të atyre gjërave që ngrihen aty në shesh. Pra, në një lloj mënyre, pavarësisht se ja ka dhënë medaljen protestës, në një lloj mënyre ka gjetur mënyrën për të treguar që ata që thuan aty në shesh reflektojnë me disa të vërteta që duhen verifikuar në institucione. Jo më kot, domethënë, janë këto deleguar.
E vërtet, ikja e Mariana Koçekut nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste, asaj që ishte e para e listës së socialistëve në Shkodër, në qarkun e Shkodrës, në zgjedhjet e një viti më parë, si t'u duk në këtë klim protestash? Shko, pavarësisht vështirësive që kanë PS dhe PD, unë jam që luftat bëhet brenda forcave politike.